Përveç çmimit të produkteve ushqimore në Kosovë javët e fundit është vërejtur edhe rritje e çmimit të derivateve. Vlerësohet se rritja e çmimit të derivateve do të vazhdojë edhe për një kohë. Kryetari i naftëtarëve të Kosovës Fadil Berjani tha se Kosova është vendi ku çmimi i derivateve megjithatë është më i ulti në rajon. Sa i përket çmimit, dihet se çmimet i përcakton Berza dhe organizata prodhuese OPEC, kur ka prodhim më të reduktum, çmimi më i lartë. Për momentin të gjitha shtetet botënore, shtetet më të mëdha të cilat janë, kanë një reagencë që të ketë reduktim prodhimit dhe çmimi është i rritur. Por si pas ekspertit të ekonomist Mustaf Kadriaj, rritja e çmimit të derivateve mund të balafaqoj Kosovën me kriz, e cila tash më pëndod në Evropë. Ndërsa për kriz të është heret flasëm, por si të qovë kur flasëm për ekonomi të regu dhe në fakt të livis shmeria të është djerë zakonisht të malë dhe sin nga ona fizike, po ashtu dhe nga ona informatis, vlerësej që edhe Kosova do të atakohet shumë shpejt, por për fat ju të mirë të rektarë më një falmire shumë në shpejt e nuhatën dhe e shfrytëzojnë një lajmë ku da dikone edhe thjeshtë më njëherë i rrisin qmimit. Në anën tjetër, sekretari i përgjithshëm i autoritetit kosovar të konkurencës Saki Pimeri tha se ky institucion është duke monitoruar tregun e naftës. Jemi të obliguar si institucion që ta monitorojmë si treg, se si po ecën. Këto janë të obliguar që rritjen e përgjithshme të çmimeve ta përcjellin edhe prej Berzës, meqense është produkt që është i varur prej Berzës. Edhe sipas Imerit, kriza me derivate në vend është e mundshme, por kjo varet nga trendet e përgjithshme. Në anën tjetër, shtrëngtimi i derivateve ndikon edhe në ngritjen e çmimit të produkteve të tjera, sidomos atyre ushqimore. Në këto rrethana, të rritet çmimi i karburantit është çmendi, për arsye se ne patëm reaguar para 2-3 javësh, kur çmimi në Berzë ishte 23 cent, ndërsa të ne ishte ngritja nga i vishte çmimi dikorat 1,20 €. Dhe derisa ne hedhim drojë gurë mbi importuesit dhe tregtarët e derivateve, qeveria rrin në rrije. Aktualisht në Kosovë, çmimi për një litër naftë cilët nga 1,14 € deri në 1,20 €, ndërsa benzina nga 1,16 € deri në 1,25 €. Më që çmimi i naftës dhe benzinës nuk është i njëjtë në së cilën pikë të karburanteve, në disa prej tyre shitet akoma më shtrenjtë.